i mjeshtrit të sportit, ish futbolisti të kombëtarës shqiptare të futbollit për ndeshjen Shqipëri-Portugali që u zhvillua ditën e shtunë në Tiranë. Një dalje e gabuar, si ato që zakonisht Idi ka shfaqur edhe në ndeshjet e mëparshme të përfaqësuese son, ka penalizuar një kombëtare të tërë, ka penalizuar një publik tepër entuziast, që më shumë se vetë 60 sekonda më pas është përgatitur të shpërthente në gëzimin e atij barazimi, që do të quajë nga gjithë opinioni sportiv, jo vetëm shqiptar, por mbar botror, historik dhe i rëndësishëm së veçantë për ecurinë e grupit eliminator. Aq më tepër që nëse do të realizohej, do të ishte i dyti në këtë eliminatore kundër kësaj skuadre, në gjirin e së cilës bëjnë pjesë emrat të spikatur të futbollit botror. Kësisoj, pas ati barazimit të regjistruar në pjesën e parë, fal dy golave të një pasnjëshëm të shënuar nga Hugo Almeida, pas krosimit të dhënë nga Bosinja në të 27 minut, dhe vetëm një minut më pas të Bogdani, duke shënuar me kokë pas krosimit të dhënë nga Skela. Goli Bruno Alves, i shënuar në minutën 93, ka dhënë 3 pikët shumë të vlefshme skuadrës portugeze. Një 3 pikët që Portugalia do të kujtoj gjatë, pas i një pas të tjetë në limitin e ndeshjes nuk besoj se do ta ketë në ndeshjet të tjera të këtij botërori. Një takim ky që po shoqërohet nga komente të shumta, qoftë mediatike apo më gjerë, por që TV1 Channel për të qenë sa më profesional në gjykimin e tij, mendoi ta sjellë përpara shikuesve të shumtë të tij përmes një interviste ekskluzive, marr njërit prej emrave të shquar të futbollit, Shkodranit Hysen Zmiani, ish titullari kombëtar shqiptare, i cili ndoqi ndeshjen në tribunën VIP të stadiumit kombëtar Qemal Stafa. Zgjendjen kisha thënë që nuk është se për vetë faktin kishte lojtarët pothuajse më të mirë në botë nga ana e ekipit kundërshtar të Portugalisë. Por tham që ekipi dhe trajneri tham që u pa dora e tij. Sidomos nga ana taktike, sigurisht nga ana fizike s'mundesh me thënë që u pa gjatë atij se s'ka as 10 ditë që është këtu dhe megjithatë unë tham që nga ana taktike u pa dora e këtij trajneri. Unë tham që ishte një lojë e mirë për ekipin, pavarësisht se nuk po çarkullu tepër topi ose nuk ashtu, po dol me edhe para portet. Sigurisht që kishim vetëm një Bogdani përpara që ndoshta mund të ishim mund kishim marrë ti rrezik më tepër, por trajneri tham që ishte i thirrë nga diplomacia e tij që të merrte një barazim, ishte i kënaqur me ekipin e Portugalisë, ishte mirë edhe për te, por edhe për Shqipërinë. Megjithatë, ato ishin futbolli i ka këta surpriza në momentin e fundit në 92-të në 3-ën minutë që u realizu golin, ardhe keqë sigurisht, por kja është forca e Shqipënisë, tham që ishte gjynaf për të humë Shqipënisë.